Se. Se kur nuk e njof personalisht dikand, dhe me thonë, në jetën time, jo gjithmonë dalë prej, prej vetës. Duhet me të njof shumë. Po, të përgjigjesh nuk është me dalë prej vetës, është edukat. Në më partjetër, po edhe ato që ta thash, është quhet përgjigje. Si dhe mos në kontekstin e bashkëtesës, sepse ndoshta prija është neve do injorosh totalisht. Vetë pjesa që janë gjithë ndërruar vetëm kjo në zemrën ime. Më fal. Vetë pjesa ku i fola, i kishit kon ty folju bashk, ty bash bisedu, nuk është as pak e bukur me kalu dikon bisedë, sepse është edukati, nuk është nga edukata, më kupton e imja, sepse edhe unë s'e flas me Romeo, serioz, do doja që dikush më smeal më na pengu se nuk e lejoj as unë as Romeo. Këtë gjë. Ty, atë mjafton fakti që unë të thash, nuk i flas askujt të cilin nuk e konsideroj. Unë të konsideroj një djalë inteligjent dhe të ndjeshëm. Dhe këto gjëra që s'më kishin pëlqyer, preferova të ti them, më duk pak arrogante mënyra jote e të sillurit në tavolinë dhe më ngrit pak nervi dhe kaq. Por okay, të flas unë. Mesh të flas vetëm një. Mesh të mbaroj. Unë po foli për mbrëmje. Që do me thonë, okay. As pak nuk është e bukur me ndalu dikon kur të bashkëbisedoj. Dhe gabimet i pranoj. Okay. Që do të thotë, në momentin që une i bëra pyetje, pa dashje. Gjithmonë nuk theva, pa dashje, natyrisht që s'është e bukur. Po na ndodhi 3 herë në pa dashje. Po të pjesa e përgjigjes që thash, që t'ja more shumë për tels. Po. Ta thash, flasim nesër, ose flasim më vonë, ose pa marë parasysh, sepse kur të shoh që je shumë në tension... Nuk kisha në tension, me thënë të drejtë. Jam pak animuar dhe pak ekspresive. Me Romeon, me pas një diskutim, shok e kom, jena gjatë vjetë ma shumë, me pas një diskutim e nori, thëmë, ejo, Romeo, kjo është kështu. Unë jam pak ekspresive, Romeo është... Po forë, kjo është kështu, dhe kjo thotë, kjo është kështu. Edhe diskuton, edhe diskuton. Unë kisha një dëshirë, do duhet të më dëgjoni fjalë. Unë duhet të shikoj të përqafë fajnë. Jo, bëjnë atë përqafë. Po duhet të shikoj të përqafë, po të kam qefë. Hajt, ajte zemra jote këtu. Kam qefë të përqafë fosho. Kam qefë të përqafë të përqafë të përqafë. Kjo është normale, më përqafë. Parësia e vetë me pëse unë e rriqit. Vetëm e që një cik mi gjatë se mu. Fike që ka të gjënë aty? Prapin, qikon, erdhe me një qëllim. Kjo është e bërë, fillojnë, hajde. Energjit mirë, o mish. Dhe, me që jeni Cuna dhe Kinga, po ndërruat këto qesë. Po, dhe ndrojnë, me qatë do bëjmë. Kash, dhe më afroni gjithë gjëra që jam të ndarë dhe mbaroj puna juaj. Me ndem, unë e ta thash, atje, që ta thash, Egna, jash, dikon po prejt, një se dojtë. Qatë do që i thash e ki me ndem, ki mu shprej, diqka me mu, lirisht, merëm në qëfar dush në jure që ti ke nevoj me më. Po, Allah, që abu shkuar. Po, mi gujmë. Duhet të respektuar.